Dëmtimet janë kthyer në një problem të vazhdueshëm për vllaznin në këtë sezon. Në asnjë moment skuadra nuk ka qenë e plotë dhe trajneri Tomas Bërdaric ka qenë i detyruar që të ndryshojë ndeshje pas ndeshje rreshtimin dhe formacionin e ekipit të tij prej mungesave të shumta që ka patur. Edhe në duelin e fundit ndaj Skënderbeut, vllaznisi munguan dy qendrëmbrojtësit, Stojanovic dhe Juric, për shkak të problemeve muskulore. Ndërkohë për sfidën ndaj Egnatias, Stojanovic pritet të jetë i gatshëm, ndërsa Juric është akoma në dyshim, si ka munguar në stërvitje dy ditët e fundit. Kështu Bërdaric është i detyruar të rindërtoj edhe një herë tjetër mbrojtjen që ka shfaqur jo pak probleme në këtë sezon, si që tregon edhe fakti që ka pësuar 15 gola në 12 ndeshjet e luetura deri tani. Në rast se Juric nuk do rikuperohet për ndeshjen ndaj Egnatias, dyshja e qendrës së mbrojtjes pritet të përbëhet nga Stojanovic dhe Bajrami. Ndërkohë në mëdyshje është edhe Kahrimanovic, teksa i është servitur i diferencuar nga pjesa tjetër e grupit të futbollistëve, për shkak se mesfushori ka patur disa shqetësime fizike dhe është në dyshim për ndeshjen ndaj Egnatias. Edhe Çato ka shfaqur probleme, por gjasat janë që ai të jetë i gatshëm për duelin e së shtunës. Nga ana tjetër, një lajm pozitiv është rikthimi i Ardi Deliut në stërvitje, së bashku me pjesën tjetër të grupit. Mesfushori i ardhur në merkaton e verës ka munguar prej disa kohësh për vllaznin, si pasojë thyrjes së një pregishtave të këmbës, teksa tashmë duket se e kalon pas atë problem dhe është bashkuar grupit Kuqe Blu në seanca stërvitore. Ndërkohë pjesa tjetër e futbollistëve është e plotë, për jashtë sulmuesin Matuti, i cili mungon prej disa ndeshjes për Kuqe Blu. Megjithatë, pavarësisht këtyre mungesave, duket se skuadra vllaznisë dhe trajneri Bërdaric do të synojnë tre pikëshin në Rogozhin dhe Egnatias për të vijuar me ecurim pozitive në këtë edicion futbollistik.